32 konkurent, 16 vajza dhe 16 djem kanë nisur prej disa ditësh përgatitjet për spektaklin Miss dhe Mr. Durrësi 2015. Është viti i 12 radhës që zhvillohet tashmë ky event në qytetin e Durrësit, duke krijuar tashmë një traditë nën produksionin e Muzeun Kondurit, mbështetur dhe nga Bashkia e Durrësit. Ecjet skenike dhe lëvizjet apo kombinimet koreografike të sfilatave për vajzat e djem janë pjesë e përgatitjeve të këtyre ditëve në ndritimin e koreografit të njohur Arjan Plaku. Vajzat dhe djemt konkurrent në spektakël për Adrianet shprehen se e përjetojnë emocionalisht pjesëmarrjen, duke vlerësuar si një eksperiencë mjaft të bukur. Është eksperiencë e veçantë për gjithë, sepse shumica nga ne kemi për herë të parë. Jemi përfshirë si nga ana fizike, si nga ana emocionale. Është një ngjësi shumë e bukur. Eksperienca është një eksperiencë e veçantë, është një eksperiencë unike. Dhe i ftoj të gjithë të bashkohemi bashkë në pallatin e sportit në natën finale. E veçanta e këtij spektakli është se 32 konkurrentet vajzat e djem do të performojnë në 6 filata në formën e një koreografie dhe jo thjesht ecje mbi pasarel. Spektakli Miss dhe Mr. Durrësi 2015 është konceptuar nga organizatorët në formën e një spektakli show ku të ftuar do të jenë artistë dhe këngëtarë nga më të njohurit në vend. Fituesit Miss dhe Mr. Durrësi do të jenë pjesëmarrës si konkurrent në spektaklin e madh Miss dhe Mr. Albania të këtij viti. Do të jetë pallati i sportit Ramazan Njala që do të hap dyert e tij, duke mirëpritur spektaklin Miss dhe Mr. Durrësi 2015 më 3 prill.